Një kallëp tritoli është vendosur në portun kryesore të një aktivisti të Partisë Demokratike në fshatin Salmone të Shijakut. Lënda eksplozive është pikasur nga Altinalla në mëngjes, në kohën që dilte nga banesa. Sipas tij, ka tentuar të komunikojë disa herë me policinë, por këta të fundit nuk janë përgjigjur duke ardhur me vonesë në vendin e ngjarjes. Nuk kam pas kur probleme me njerëz tjerë. Si do të thonë pasi i pevet? A mbriti policia në kohë? U tmerrova si gjë tjetër. Mbriti policia? Policinë e kam marrë dot herë në telefon as herë s'është përgjigj. I deleguari për të ndjekur fushatën e Partisë Demokratike në Shijak, Ferdinand Xhaferaj, dhe kandidati i kësaj force politike për zgjedhjet vendore, Redi Saraçi, thonë se sulme të tilla tregojnë panikun ku ndodhen kundërshtarët. Është shumë kashi zgjedhjeve të lira të ndershme, pra goditen me tritol zgjedhjet e lira të ndershme, sepse frymën edhe valën e nuk mund të ndalin dot. Është mesazh dëshpërimi dhe paniku që vetëm sa godet me tritol konceptin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Ta harrojnë që do fitojnë zgjedhjet duke vënë flamuj, duke grisë flamuj tonë, duke vënë dinamit dhe duke kryu presion dhe administratës dhe njëzve të Shijakut. Ende nuk dihen autorët e vendosjes së eksplozivit në portën kryesore të aktivistit të Partisë Demokratike, por policia sqaron se po heton për zbardhjen e ngjarjes. Sipas policisë, eksplozivi nuk ishte i aktivizuar, pasi nuk ishte vendosur kapsolla dhe fitil zjarr përcjellës, duke lënë të kuptohet se qëllimi autorëve ka qenë thjesht përcjellja e një mesazhi.